E kam pshty policin surrat, më ka lëshu 6 qena me më hangër. Çdo gjë sa ka nisi n'jetën teme ka qenë një film me luftë, ka qenë thjesht një masakër, një... Po kur nuk e han hudrën, nuk të vjen era hudër kurrë. Ajo vërteta njerëzit i vret, po kur e thu të vërtetën njerëzit kërcënojnë. E dënuar për një krim që e mohon, e përbuzur nga institucionet, e braktisur në mes të Europës, Vera Camaj thyen sot heshtjen. Në një intervistë të sinqertë për neve do të rrëfejë sot burgun, dhunën, fëmijët, komunikimin tronditës me kryeministrin Edi Rama dhe betejën për të mbrojtur emrin e familjes. Ajo nuk është një personazh i zakonshëm, sikurse e dim, është mbesa e Martin Camajt, shkrimtarit të madh të diasporës, por jeta e saj është gjithçka tjetër përveç se letërsisë. Është burg, dhunë, urrejtje publike, protestë dhe mbi të gjitha mbijetesë. Zonja Vera, ju jeni prezantuar shpesh herë si mbesa e shkrimtarit të famshëm Martin Camaj, por kush është në të vërtetë Vera Camaj përpos këtij mbiemri që ju mbartni? Jena të përshëndes edhe faleminderit për ftesën. Me të vërtet jam mbesa Martin Camajt e jam krenar për emrin Camaj. Edhe do ta mbaj deri në vdekje. Çdo gjë sa ka nisi n'jetën teme ka qenë një film me luftë, po kur njeri mu dorëzu nuk ban kurrë. Se po dorëzove je i humun. Çdo gjë që ka qenë thjesht një masakër, një shpifje, një trillim nga shumë kush, por kur vin funin nga askush nuk ma ni për askënd në këtë botë. Pa tjetër, do qëndrojmë dhe te kjo pjesa. Thjesht, dua të më flisni pak për veten tuaj. Kush jeni juve, përpos mbiemrit që ju mbarti ose identifikimit që ju tashmë keni në publik, si mbesa e një prej shkrimtarëve më të njohur të Shqipërisë? Unë jam Vera Camaj, jam nënë dy fëmijësh, jam kenë e martume, e dhunume, e divorcume, me shpifjet njerëzit si kur e kanë pas zakon gjithmonë, si kur ja kanë bo asë me shpifje, janë munu me shpifje edhe onë të vetë, po kur nuk e han hudrën, nuk të vjen era hudër kurrë. Ju jeni dënuar për shfrytëzim prostitucioni, një akuzë që ju vetë e keni mohuar publikisht. Sot në një Edhe është e mohuar dhe nuk ekziston. Është thjesht një denoncim anonim nga njerëz pa fytyrë, nga njerëz ordinera. Sot me një distancë kohore që keni nga ajo periudhë, si e shihni këtë përvojë? A mendoni se ju jeni një viktimë e sistemit apo e rrethanave? E sistemit. Pse mendoni kështu? Se kështu është e vërteta. Çfarë ju shtyn të thoni këtë? Se janë shumë gjëra si të shtyn se ajo e vërteta njerëzit i vret, po kur e thu të vërtetën njerëzit kërcënojnë. Juve në një moment të rëndë të jetës tuaj i keni dërguar një mesazh kryeministrit të Shqipërisë, zotit Edi Rama. Ai është ju përgjigjur me këtë drejgu mesazhin ja kam dërgu mesazhin 2018 kur nuk i kam thënë përshnetje, prapë se prapë nuk e tham, se nuk më del nga goja ajo përshnetja, se nuk është njeri me përshnet. Edhe i kam kërku vetëm dy pika, ku ta kërkoj mbrojtjen teme, kur te policia e Edi Ramës kam kërku mbrojtje, punoj si policisa, masi po ndahesh nga ai, a martohna bash, polici ishte deshëm, e kam pshty policin surrat, më ka lëshu 6 qena me më hangër. Unë emrin e policit e kam bo publike disa herash edhe e bëj prapë se kam problem fije surratin e tij. Si është emri i policit? Izmir Duraku. Ju keni bërë denoncim Është arrestuar para 3 vitesh, por kur ka njerëzit në shtet, dalin e lirohen. E kam thonë edhe në media të Shqipëria Live para 3 vitesh. Edhe njëri qa flet e ma për si për vetë, se me shpif nuk lejon kërkush, me tridhu nuk lejon kërkush, por fjala e vërteta i vret njerëzit për çdo vend. Kryeministri më tha mëso tha gjuhën shqipe. Unë flas shqipen si ma ka lënë axha jem. Nuk flas shqipen e Edi Ramës. Këtë fjali të kryeministrit ju e keni konsideruar diçka fyese. Çfarë keni kuptuar ju nga përgjigja e kryeministrit dhe çfarë i thoni sot ju kryeministrit Edi Rama si qytetari dhe si nënë? Unë i them kryeministrit ai me përgjigjen si kollonë Edi Rama nuk ka dhimë për nanë, nuk ka dhimë për femën, nuk ka dhimë për motër, nuk ka dhimë për kërkën se Edi Rama është është antifeminist. Po ashtu ju keni rrëfyer se gjatë kohës që keni qenë në burg, keni tentuar disa herë të bëni vetëvrasje për shkak të mungesës që ju kishit për të kontaktuar fëmijët tuaj. Si keni mbijetuar ju emocionalisht? Çfarë ju mbajti gjallë që ta kalonit këtë sfidë? E majtë gjallë se kur je pafajshëm me thu vjet dita, vjet dita dhe prapë se prapë, përzemërsisht falenderoj Ylli Manjanin. E kam falenderu dhe e falenderoj deri n'vdekje, është i vetmi njeri si ka qenë i drejtësisë edhe i përket edhe sot i përket shtetit tonë, por drejtësia te na nuk ecë. Po punove drejt, e punove pastër, shteti të shkel edhe të shkarkon nga puna. Mund të ndani me neve nëse mundeni një nga situatat më të vështira që ju mund të keni hasur gjatë kësaj periudhe që keni qenë në ambientet e burgut. Aty nuk kam pas asnjë vështirësi se tonë stafi aty të kanë qenë shumë të mirë, shumë të komunikueshëm, shumë të edukueshëm, shumë të sjellshëm, nuk kam edhe mi tëna a ken a ken një drejtoreshë e cila quhet Gjoi Jakaj. Ajo ka qenë jo drejtoreshë, po ka qenë një princeshë, ka qenë një engjëll për shumë kanë. Edhe kur e shef se je pafajshëm, ajo të ndihmon me zgjedh drejtën tonë deri në fund. Çfarë ju jepte suport gjatë kësaj periudhe? Çfarë ishte ajo gjë që ju mbante gjallë dhe ju shtynte të luftonit akoma dhe më shumë? Po, normal se janë fëmija dhe i kur je pafajshme thu hajde ta nxjerrë drejtën teme, ti shkoj deri në fund, hajde të marr hak të ai si ta ka bo. Gjatë pas daljes nga burgu ju jeni përballur me dhunë nga ish bashkëshorti juaj dhe mungesë të theksuar nga institucionet shqiptare. Në këtë Shqipëri Dhunën, dhunën nga ish bashkëshorti e kam pas para se me dalë, se kur jam kur kam dalë mbrapa s'kam pas kontakte me ta dhe nuk më intereson ma. Fëmijën i kam krah edhe i du fort edhe më donë fort e bojnë dy. Për sa i përket kërcënimeve tjera, janë kërcënime si më lanë 72 orë jetë, por prapë se prapë nuk kam frikë, nuk dorëzohem. Në këtë Shqipëri të rilindur, si u ndjet ju si një grua e vetme që kërkon të jetojë e qetë me fëmijët e saj? Ajo nuk ekziston, nuk ka Shqipëri, Shqipëria është bë, është bë më zi se sa me kënë Kolumbi. Keni hasur vështirësi pas daljes nga burgu, si jeni përshtatur me shoqërinë, me të afërmit tuaj, si ka qenë qasja e tyre ndaj jush? Jo, kam, nuk kam, nuk kam për në pa përbuzje, se kur dola në media, thash të vërtetën si sa është vërteta, çdo gjë ka shku në vend vet. Po nuk dola, po nuk, po mos kisha dalë në media me thonë të vërtetën ashtu siç është, mos kisha pas drejtoreshën e burgut me thonë të vërtetën ashtu siç është, normal se ka qenë një urrejtje. Si është të jesh e pastrehë në një vend të huaj, me një emër të mbani supesh sikur jeni dhe ju, po pa asnjë mbrojtje reale? Shumë e vështirë. Ju jeni akoma duke kërkuar për azil në Gjermani, mos gaboj, apo? Jo, kam marrë në Shqipëri, por kam marrë dhe jam, jam këtu, jam krenore si jam në Shqipëri, punoj, jetoj edhe s'ja shtraj dorën askuj, nuk ja lëshoj rrugën askuj, vetëm dy gjona i kërkoj shtetit tem, jo kryeministri, se kryeministri nuk është për ne, nuk është për shqiptarët, nuk është për Shqipërinë. Çfarë kërkoni? Kërkoj vetë të dënohet para drejtësisë ata persona si janë me maskën e veshun me, me pushtet, si bojnë kërcënime me uniform edhe pa uniform. Kuptoj. Uh, kur në vitin 2020, 2020 kanë dalë pretendime për bashkëpunim të Martin Camajt me UBT-n. Ju keni shpërthyer në mbrojtje të figurës së tij. A ndiheni sikur e gjithë trashëgimia juaj po sulmohet nga të gjitha anët? Normal. Por besën ja kam lënë axhës tem edhe pse nuk e njoh. Nuk ka le alo ai person si hidh baltë mita. Po hup fara jeme krejt. Nuk kanë le ala zoragji si përmenin emrin e tij, se ai është ndër shkrimtarët më të mëdhenj të kombit e të Ballkanit të, të Evropës sot. Jo, jo do, jo do zhulos që si dalin edhe nuk e din që flasin rrallë parë. Ata si thonë për axhën tem ashtu, ata janë pjesë e UDB-s, janë pjesë e spiondhekut vetë. Se e di kush janë, e di qa janë, edhe i kam kërku me kenë edhe përballë me ta, po nuk më kanë ardhë. Unë e kam marrë dosjen e Alës, e kam bo libër. Po. Do isha shumë krenar me ta dhon një kopje me lexu ça ka ajo libër në ta. Unë i kam marrë dosjen në shtet, e kam bo dosjen libër. Është çdo fletë është vetëm me fakt edhe vetëm me provë. Flet dosja vetë, s'kam nevojë me folun aspak. Si janë gjetur familjarët tuaj në këtë qasje që ju keni ndaj uh, xhaxhait tuaj? Mbrojtjen që ju i keni bërë atij ose sulmeve që janë bërë atij. Si ka qenë qëndrimi i familjarëve tuaj? Krenar. Të kanë mbështetur, të kanë suportuar? Jo, nuk du kërkan, du, vet, du vetëm suportin e mbështetjen e Zotit. Axha është, axha është fryma jeme, është jeta jeme, është drita jeme dhe eci e jetoj vetëm për ta besën e nëse vetëm për ta marrë frymë. Juve keni qenë e zëshme në protesta, në mbrojtjet e protestave studentore dhe kundër qeverisë. A ndiheni ju sot më shumë se një aktiviste apo si një zë që kërkon drejtësi për vete pikësëpari dhe pastaj për të tjerët? Në drejtësi nuk e kërkoj vetëm për veten, e kërkoj për krejt. Se me pas drejtësi nuk vriten fëmija në shkollë, me pas drejtësi nuk bahen do lojna rrugësh e therrash e birash. Po s'ka drejtësi. Vetëm diçka, vetëm një gjë llogarite, kur i zoti i shtëpisë a pis, çdo gjë, çdo gjë mrapa bahet pis. Tu ja nis qysh te kryeministri si është i zoti i shtëpisë, është i zhytur në dhomë, çdo gjë e ke dhomë. A ndiheni ndonjëherë në faj për vendimet që ju keni marrë në kohën e kaluar, se si këto vendime që ju keni marrë kanë ndikuar te jeta e fëmijëve të tu? Dhe kur ndodheni vetëm me veten, duke qenë se jeni dhe një poete dhe e kuptoni shumë mirë këtë botën, kur jeni vetëm me veten tuaj, çfarë kuptoni ju aty? Çfarë mendime ju kalojnë në kokë? A thua po sikur ta kisha bërë ndryshe këtë? Unë tham edhe tham me plot shpirt, po të ishin fëmija e mi diku në një shtet tjetër, unë e di se çfarë vendimit e çfarë e çfarë mendet kisha kisha me marrë këto. Njeri çdo gjë që ban, frenohet hina janë fëmija, ata më thonë, oh, është e mesa Martin Camajt, por diçka kisha thonë, ja kisha fal, kisha thonë Zotit, fali axhës tem 10 vjet jetë dhe me kenë gjallë me e pa, me e pa këta pisa që bajnë. Uh, po fëmijët tuaj si janë ndjerë gjatë kësaj periudhe? Mirë, fëmijën i kam shok, nuk i kam fëmijë, po i kam shok, i kam gjithçka. Jam njeriu më i lumtur e më në botë me, me dy yje, s'ja kam kuj lakmin ton botë për ta. Nëse do kishit mundësinë sot të flisnit në një foltore përballë gjithë Shqipërisë, çfarë do thoshit dhe kujt do ja drejtonit ju fjalinë tuaj të parë dhe të fundit? Kryepisit Shqipërisë. Mhm. Mm Se ai ka kap gjykatën, ka kap prokurorinë, ka kap policinë, ka kap zyret e kadastrave të njëherë si janë katastrofë, se unë punoj me agjenci imobiliare pronash, por i ka kap i ka shu, i ka shu njerëzit në atë pikën e ekstremit, ku nuk janë zot si hapin derën e shtëpisë, me thonë, o zot, a mund shkojmë te toka jonë sot? Dhe në këtë pikë. Çfarë do i thoshit kryeministrit ekzaktësisht, me çfarë fjale do i drejtoshit atij? Për momentin kisha, për momentin i drejtohem i tham jam e mesa Martin Camaj si ka thënë mëso gjuhën shqipe dhe flas gjuhën e axhës. Si e dyta i tham merr merre librin e lexoje dhe shikoje çka ka libri n'ta, e bojnë dy. Po duhet me lexu me kujdes se ai nuk e kupton shqipen tonë, kupton shqipen e Vučićit ai. Atëherë shqipja e shqiptarëve me shqipen, me shqipen e Vučićit janë dy të kundërta komplet. Keni ndonjë mesazh që doni ta përçoni tani së fundmi? Qoftë fëmijëve tuaj, qoftë njerëzve që ju kanë mbështetur, kujdo. Unë i falenderoj Zotin rrallë pare dy fëmijën e mi e njerëzit si kam pas në krah ditën më të ngushtë ma. Prapë se prapë i drejtohem kryeministrit të Shqipërisë, me një mesazh si e kam një, e kam një të më kanë lënë 72 orë jetë, interesohet gjendje kushton se që besa po e gjeta unë i dham kryt. Unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë intervistë. E falenderoj ty shumë, të priftë e mora, edhe tham lum ajo nonë që të ka rritë edhe mos u ban, mos u ba pis me mbeturina tjerë.